Ne jemi mësuar në jetën e kësaj bote që kur dikush sjell një vendim, ne e zbatojmë varësisht nga autoriteti që ai e ka. Pra ne e respektojmë mësuesin, profesorin, më të lartin, nga se neve shoqëria na ka thënë ky është mësuesi. Duhet ta respektosh. Ne e respektojmë më të madhin, sepse neve nga natyra e lexojmë se dikush është më i madh, është prind, është ma autoritet se ti. Andaj Allahu xhallahu ala me këtë natyrshmëri na ka thirrë me zbatu vendimin e Zotit xhelle xhelalu. Kur bien vendime të mëdha në dunja, njerëzit nuk kanë çare pa I respektue. Për çfarë arsye? Sepse ato ruan me fuqi. Se thonë e ka pru mbreti, e ka pru e qeveria, thonë. S'ki çare do ti pa e respektu. Në vendimin për menet në karantina për shtëpia, deshte rrishme të shtëpia, apo? Për çfarë? Se e kam pru një 4-5 veta vendimin menet të shtëpia. Këtë popullit menet të shtëpia. Mirë. Çfarë vendimi për neve përbën Allahu xhelle xhelalu? Çfarë vendimi domethënë për neve fjala e Zotit? Çfarë vendimi për neve është fjala e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam? A ka më të lartë për muslimanin dhe besimtarin fjala e Allahu xhelle xhelalu kur I thot bëje? Mos e ban. Si e pranojnë në këtë vendim? Ajo përgjigja që ti e gjen te vetja është pozita çka e kiti te Allahu xhelle xhelalu. Si përgjigjemi në këti vendimi, që asi pozite kena të Allahu te bareke ve teala. E këti vendimi, po nuk ju përgjigje, ka pasoja. Në dunja, ku të shkojsh, po nuk e respektove rregulloren, ka pasoja. S'munësh me hije me dalë kur dush, s'munësh me respektu orarin e punës, nuk munësh me ba qëfar dush punë e ti, po qëfar ta kanë caktue. Kështu jenë edhe në dunja, Zoti cakton punë, ne vetëm I bajmë ato. A I bje vendimet, na I zbatojnë ato. A I bje ndalesat, na ndalemi prej tëre. Si silemi na me këtë rregulloret Allahu xhelle xhelalu, ashtu e kemi edhe dënimin dhe shpërblimin. E prej pasojave të mosdoxhimit Allahu xhelalu xhela është ajo që ka përmendur Allahu te bareke ve teala prej përçmimit dhe për uljes që e merr gjunaçari. E dhullu. Kanë thënë dietarët, gjunaçari e nin një vogëlsi të vetja. Vogëlsi hakikat. Vogëlsi hakikat. Dhe kjo nuk bjen ndesh me menemadhin. Se menemadhi të shpirti vet I vogëla. Menemadhi të shpirti vet I vogëla. Ai në shpirt vet ku tjet vet ai vogël. Ai mendjemasin e ka mjet për me mluket vogëlsi. Çdo menemadh o I vogël. Andaj pejgamberi alayhi salatu wasalam çfarë tha? Mendjem dhejt ringjallën si bubreca. Sa I qatë se ko shpirtin, a I vogëlë. E aj munohet këtë vogëlsi me mlu me kibor. Se unë jam I madhe si foli kërkujte une. Ama I vogëlë, të shpia vetë o I vogëlë. S'ka kimet. E tha Ibn Qayyim el-Jauziyje në komentin e fjalës Allahu xhelle xhelalu, Innel izzete lillahi gjemia. Ketë madhështia, ketë krenaria I takon Allahu xhelle xhelalu. Ketë krenaria I takon Allahu xhelle xhelalu. Dhe kjo kur ka zbrit? Kur munafiku kryesor në jetën e Muhamedit alayhi salatu wassalam, Abdullah ibn Ubay ibn Selul, tha të arpi një lufte, të hinë qytet, të hinë Medine. Tha, ku të hinë ashtash në qytet, I madhi ka me qitë për jashtë voglin. Kena me kry këtë punë, tha. I madhi, aj për veti, tha ka me nëzirë të voglin për Muhammedin alayhi salatu wassalam. Apo, e Allahu zbiti një ajet, tha ketë madhështia dhe krenaria I takon Allahu xhelle xhelalu. Gabim e ki derën. Gabim kush është Ibn Seluli? A diti historinë e Ibn Seluli? Kush o ki Ibn Seluli? Kush e dje për Ibn Seluli? E kush o Muhammedi alayhi salatu wassalam? Sepse krenaria është e Allahut. Krenaria është e Allahut. Andaj shumë prej të parëve muslimanëve çfarë thonin? O Allah, ngritëm të boj ibadet, ngritëm të përull tyje. Dhe një ditë për ditëve Hasan al-Basriu, dhe gjone ki njeri të madh I cili ka nejtë me sahabe, I pa romakët persian me kuaj të ardhë, me musliman kur luftonin, edhe banin tak-tak, ato kam të kuajve, edhe kerrat që I kishin ato prapa, edhe banin tak-tak. Apo? Edhe Hasan al-Basriu pikshir, kanë ardhë me kuaje, me deve, me elefanta, edhe pikshir. Çfarë tha? Tha edhe nësë ju bojnë tak-tak kuajt,
Ju bojnë takë, ato bojnë zhurmë të madhe, qojnë pluën. Apo tha edhe nëse qesin zhurma të mdoja, tha, ardhja e tyre me kera. Fe inne dhulle l'ma'sijeti la të farikuhum. Tha se poshtërsia e gjunajt në ftyrë që ju heket. Qka ka lidhje pse ti vjen me kërë 100.000 euro në ftyrë ato të vorejt se je gjunaqar? Ani pse esti me truproje me ka 20 veta trujnë anash, ti në ftyrë e kije gjunajn. Vallaj s'të ban dobi me të mbrojt ka 20 kera, ka 30 kera nëse Allahu ka vendos me të poshtërsue. E lush me Allahu mos ta poshtërsoj, ja Rabbal Alamin. A dhe shika sa në basi ju tha, ani pse ecin këto me tak të kuajve, atar s'ka pas Mercedesa. Ani pse ti hec me kërë të blindum, kur dirë që jashtë të pështy njerëzit me zemër, të malkoj njerëz me zemër. Ani se ti e blokon qytetin kur kalon, por Allahu të ka malku edhe të malkojnë me lachët dhe të malkojnë njerëzit e mirë. Kjo pështërsis heket. I shef disa njerëzi, i kanë krejt, veç një sen se kanë, se ne blejnë një respekt pini njeri, ma të vogël. Pini njeri ma të vogël, sepse e ka malku e dikush manalt. Apo faraoni 80.000 ushtare u qojshin me të një televizor, ama kitë dunjaja e malkon. A ne mos u quditni me këto që kanë shëtitën neve me vetura luksoze. Mos u quditni me këto që kanë pare. Mos u qudit, sepse që shtu një ditë për ditëve Karuni ju tha atinve shërtorëve, tha, dilleve ka zone sa pare kam. Edhe populli i mjerë, tha, ja lejte lena, o me pas edhe nasi Karuni. Kini pa, dhëtë, o vesh një herbe të hinë shpit ati, vesh një herbe dhëtë ti kisha pas qeset e qështi kerit. O ti nuk e dive sa temperatura e rana mrena në atë kërë. Ti vallaj me ditë qka heka ja ti mrena me atë kërë, e këshe lutë Allahu një arab, merë më shpirtin më su më mundëso me hip në atë kërë. Ti nuk e di sa keqa ati mrena. Dhe kështu nga kalzoj njëzit që ka janë pendu e pja tënve kerrave, e pja tënve pushteteve, pja tënve jetave luksoze të pavlera të Allahu Gjele Gjelalu. Apo, andaj kur dul Karuni me parët e veta, popli tha, vesh një arë ti këshmi pasi të pare. Qka tha Allahu Gjele Ala? Qka ndodhi? Fa khasafna bihi wa bidari. Ja, e qellëm tokën, hini parja vet, edhe shpija vet, edhe ajkej. Qka tha popli? Tha Allahu Gjelle Gjelalu, thanë ata qka kishin dije, qka e dinin qka muhabeti ketë. Thanë, o popli jem, a pe shifni, a lakmoni kështu, a lakmoni kështu, pra e rëtullun, o zot mos na jep si Karuni. Mos lakmon pasurin e huj. Ai gjunahi nuk i heket atyre të cilat e i ban gjunah Allahu Gjelle Gjelalu. Edhe nëse vjen me para shtrejta, edhe nëse vjen me tesha shtrejta. Ai era e keqe e gjunahit nuk kam parfim. Ti mund është mulli me parfim me 1.000 euro, ama gjunah që tërkuni venera, dhe vëshmoria që tërmis ka. Qka tha pejgamberi alayhi salatu wassalam? Era e agjerusit që del nga goja, a del era mira, era keqe. Kur ti agjeron, Allah na mundësov me mri Ramazanin, ja Rabbel Alamin. Kur na agjerojna, a del era mira, era keqe, del era keqe prej lukthit. Por pejgamberi sa më tha, ajo misk të Allahu Gjelle Gjelalu, se buron nga dëvëshmëria. A nuk është Allahu që i trajton substancat dhe i ndryshon? A nuk është Allahu Gjelle që pi dudit të nxjerë mëndafshin? A nuk është Allahu që pi kaprovit të nxjerë miskin? Po Allahu Gjellewala prit qasaj e ban misk, ama pi gjunaj del veç azab, pi gjunaj del vetëm gjenem. Andaj prej pasojave të gjunajve cila është, kur ti ngjitët një përullsi, një inferioritet, një lig mrena vetës, su në hek kur qish. Munosh të me hek me kibër, munosh me hek me pare, munosh me hek me vetura luksoze, munosh me hek se ti e i madh, ama ju nuk heket. Me qka heket? Me përullje, me ibadet, me vlu balin sejtë, mi thonë, ja, Rabbune jam Rabbi jot. Kur gjama shumë se disa frim që ka i morna, kur do t'i i nal. Kjo është prej pasojeve të gjunajve. Gjithashtu prej pasojeve të gjunajve, cila është se gjunaqarit i mirët menja, i blokohet menja. Thot i bënkaj me Gjuzije, ja po ta jap një shembull, kur njeri ban gjuna, Allah i eshe me laqët të shoj, me laqët të shkruj, me leku i vdekës i ri për mikrije, për i të urdhë për Allahu Gjelle Gjelalu. A shmurët me leviz pa urdhët Allahu. Apo,
e ban para këtë universit këtë gjuna. E din se ajo është ndaluar, e din se ka pasoja, e din se për ta paguhet me xhenem, e din se njeri meqëm nuk ja shkel urdhin më të madhit. Këtë që to ku të mledhën bashk, çish e ban gjunajn? Me çfarë mene e ban gjunajn? Apo andaj tha Abdullah ibn Abbas radiallahu an, tha gjunaqari tutët kur të lëvizë dera, kur ka hi gjali vet, kur ka hi qika vet, do shta edhe maca ka hi a i lëviz zemra. Allahu e shep për 7 ka qijeve ki vazhdon gjuna. Andaj mos t'i bojmë gjuna Allahu gjelluala nëse ne dëshirojmë mu qujtë të meqëm. Andaj shumë prej ajeteve si përfundojnë, la'allakum ta'qilun, la'allakum tadhakkarun. Ndoshta ju me i mbledhni mend. Shiko, shpreja ma adekuate, ma e përshtatshme, por shprejen kuranore la'allakum ta'qilun, cila është mbledhni mend. Mos i ban gjuna Zotit, mos ja shkel vendimin Allahu xhelle xhelalu. Andaj prej pasojave gjunave cila është njëri intelektual piraki, intelektual në hotel gjindet, 70 vjet ka tek në hotel në zina. Me men i thojnë kësaja, aj kur të pije qaj aj qëtë men thot, na e kanë përzine ve fejen thot, na e kanë përzi fejen. E pasaj shkër Allah ja merë shpirtin a gjej korit. Lutë Allah mos me të korit, ta lusim Allah mos me na korit, mos me keq përdor këtë gjuhë, sepse Allahu xhelala e ka dënimin e madh. Fa inna Allah shadidul iqab, Allah e ka dënimin shumë të madh. E lusim Allahun që Allah të na ruaj prej dënimit tina, ya rabbel alamin. Dhe fundin ton të na bëjë fund të mirë. E lusim Allahun te bareke ve teala që Allah të na largon pi gjunave, na largon pi mëkateve, na largon pi këtë punëve të këqija që e idhërojnë madhështinë e Zotit xhelle xhelalu, e idhërojnë çënjen e Allahu xhelle xhelalu. E lusim Allahun te bareke ve teala që Zoti on te bareke ve teala zemrat tona t'i ban të devotshme. E lusim Allahun te bareke ve teala që Allahu gjunat që i kena bë me falën e tina ti pret.